أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالندريم يتكون الله تمدروار باچا مشير الله تلوتيت متميران شوشم بمحمد صلى الله عليه وسلم بفامينة تي شوكت تي dhe të gjitha ata të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe do të vazhdojnë të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Të falenderojmë Allahun e madhruar i cili na bëri pasues të kësaj feje nga mbretësia e zemrës. Themi falënderimi të takon ty o Zot, të skuat të falendëruar dhe të adhuruar tjetër me merit për posteje. Paqja me inshallah, lutjet më të bukura, më të mira dhe më të sinqerta qofshin me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mësuesin dhe përsjellësin e kësaj feje. Çka do të çojë që sa legjërat është nga misitë Allahut dhe çka do të gabojë është për shejtanin dhe për meje. Ne me lejen Allah subhanahu wa ta'ala do të vazhdojmë me të regjimet e pejgamberve, gjithësisht me historikun e Ibrahimit a.s. dhe kemi përmendur rastin si ka ndodhur që Ibrahimi a.s. është dënuar apo është akuzuar për fajin, do me thonë për prishjen e idhujve, pastaj është marrë dhe është hudhur në zjarë me anë të katapultit dhe kena të regu rasin dhe me thonë dodhia si ka ndodhur dhe si ka dhe me thonë si ka përfunduar një tentim i dhe me thonë tentim i tilë gjithësisht tentimit dështuar i popullit i Nemrudit dhe popullit e ti dhe kemi përmenë se Ibrahimi a.s. Nuk u doqë nga zjarë por Allah subhanahu wa ta'ala ka bërë paqe dhe e ka bërë të freskët dhe paqe për Ibrahimin a.s. Pas kësaj, del Ibrahimi a.s. nga, në me thonë, nga zjari dhe i pa prekur fare. Pra, i pa dëmtuar fare, kemi thonë se dhe nuk është, as teshat nuk janë ndotur, e as që kanë ndodhur që dhe një pjesë e ti, dhe me thonë, të ka plonë zjari, përveç se lidhësve të duarve, cilët, i ka pas duart e lidhura, janë zgjidhur, pra janë djegur ata, duke mos e prekur lëkurën e tij. Dhe kështu ka përfunduar, do të thonë, ky tentim. Nëse një njeri është prezent në një rast tillë, në ndodhi tillë, padyshim që pa marr parasysh sa nuk do ta besonte Zotin, duhet që një veprim i tillë dhe një mucize si kjo mucize e Ibrahimit alayhis salam, një zjarr i ndezur me ditë duhet të bëna që ti nështrohen Allahun subhanahu wa ta'ala dhe të kuptojnë se pas shumë argumenteve logike të cilat ja ka afruar Ibrahimi a.s. po edhe pas ti argumenti praktik nuk ka zgjidhje më një njeri menqër që të beson dikën tjetë përveç Allahun subhanahu wa ta'ala por fatkeqësisht ndë njëherë kur njeri unë embulon mendjemasia, embulon krenaria ndaluar e mbulon apo e udhëheq ai nati pa dyshim se çfarë argumenti ti sjellësh atij apo çfarë baza ti sjellësh atij përsëri do ta gjesh nga ata të cilët do të refuzojnë dhe historia përsëritet vetëm se njerëzit janë të ndryshëm. Ibrahimi alayhi salam pasi që del nga zjari, takohet me Nemrudin. Takohet me Nemrudin dhe pas gjithë kësaj ndodhije Nemrudi për sëri i kërkon Ibrahimit alayhis salam argumente. Po gjithë kohën shka ka folë Ibrahimi alayhis salam? Ka folë argumente. Po dalje e ti nga zjari, mos djegja e zjarit, Ibrahimin a.s. Çka ka qenë? Argumente. Për sëri, duke tentuar që ta tregon veten të lartë, ta tregon veten se ai është burimi i çdo informate, Nemrudi. Ai është kryesori. Ai është që duhet të jep mendime dhe të implementon mendime. Ndërsa të tjerët të gjithë janë shtresë tjetër.
pasi që ka qenë, në me thanë, Nemrudin nga ata të cilët ka sunduar botën. E kena cekur në fillim, kur kena forë për Ibrahimin a.s. dhe thua se ka sunduar dikund 400 vite. Pra ka sunduar, në me thanë, botën nga ata të cilët, në me thanë, kanë qenë më herët, dhe dinin nga muslimanët kanë qenë Dhulkarneni dhe Sulejmani a.s. Dhe si i til, i kërkon Ibrahimit a.s. argumente, dhe këtë e përmend Allah subhanahu wa ta'ala në suratul Beqara thot, Alam tara ila alladhi haja Ibrahime fi rabbih, an atahu Allahu al-mulk. Thot, a e ki par, këtu nuk është për qëllim ru'yatul ayn, nuk është për qëllim a e ki pa me sy, po këtu është për qëllim ru'yatul aql, pra a e ki pa, a ki dëgju për atë rast. Edhe pse është përmendur fjala a e ki pa, qëllimi është a e ki dëgjuar dhe a ki lexuar apo a e njoftuar për rastin i ati personit i cili e ka, më thanë, haqë e Ibrahime, i ka kërku Ibrahimit alehi selam argumente. En ata, Allahu al-mulk. Dhe gjithë kjo ka ndodhë pasi që Allah subhanu atala i ka dhanë ati sundim. Pra, arsyet pse e kanë bërë Nemrudin, që ta logarit vetën, se është Zotë, dhe ta logarit vetën si të pagabuar, dhe du me thonë të tjere të gjithë ti e në ropë të ti, ka qenë, du me thonë, ka qenë disa. Kanë qenë inati, ka qenë mendjemalsia, dhe ka qenë sundimi i gjatë. Dhe këte mund të shifni gjdoherë gjatë historisë. Kur dikush sundon një vend gjatë, apo të qëndron një pozit gjatë, më ndonë se askush nuk ka drejt t'ja merë vendin ati. Thjeshti këtu me pas dhe një profesor, që është profesor dhe konkuron dikush i ri, thot, a i do me konkuron që 30 vjetë jam këtu? Para me ndo dikush i cili ka sunduar 400 vite. 400 vite nuk ka pas konkurent, nuk ka pas armik, nuk ka pas dikont i cili ka mutur mja ngrit zanin, dhe njeriu del nga jo normali e ti. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala përmend, en atahu Allahu al-mulk. Pra, pasi që Allah subhanahu wa ta'ala ja ka dhanë ati sundimin dhe e ka bërë kjo pozit që ta mohon Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i ka thanë Ibrahimit a.s. idh kale Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Pra, kë pasi që del Ibrahimi i ka thanë argumentoma be kush është zëti jatë. Unë jëmë zëtë. Për sëri, është kjo që e ka inicuar në dezen e zjare, që e ka përkra, që e ka organizu dhe kështu me radhë, për sëri, shpëtoj Ibrahim a.s. kjo i thot vetit Zot. A është logike? Nuk është logike, se si kur tishte logike, s'kishte pas mundësi me pështu Ibrahim a.s. nga Zoti. Dhe i thot Ibrahim a.s. kush është bëj Zoti jatë? Bjem mu argumente. Ibrahimi a.s. të kapet për rastin që ka ndodhë, së shbind. Shka ti thot? Është e zdoti cili më shpëtoj nga zjarë i shumë e rath? Si interesan e ti. I thot, Rabbi ledhi ju hi o ju mit. I thot Ibrahimi a.s. Zoti im është aj i cili në gjallë dhe është aj i cili vdesë. Kjo në gjallë dhe vdes ka kuptimin, dhe më thonë është Allahu a i cili e për shpirt, dhe është Allahu subhanahu wa ta'ala a i cili e merë shpirtin. Qëka i thëtë, dhe më thonë kjo personi, Nemrudi, kale e në hi o mitë, po dhone, edhe në gjallë edhe vdes. Ibrahimi a.s. e din se përgjigja e ti nuk është ajo që ka e thot Ibrahimi a.s. Por, pasi që është debat, jep hapsire dhe ati të flet. Edhe i thot une përveç se e pretendoj këtë,
Përveç se e thëmë këtë, une jo mi gaqëm të dëshmoj këtë. Si që kam përmendur djetarët e tefsirit, se i ka marrë dy vetat të cilët kanë qenë të burgosur me vdekje, dhe ja afran ata. Thot, a donë të dëshmoj se une jap, do me thonë, jetë dhe jap vdekje? Thot, dytë janë dënuar me vdekje. Ti je i falur, ti këte vritni. Dhe vrasin këtë, ndërse këtë jetërin e lojnë gjallë. Thot, unë ja fala jetën, ndërsa këtina unë ja mora shpirti. A është kjo që e ka kërku Ibrahim a.s.? Ja. Këtë ka mundësi, me lejnë Allah, gjdo njëri të bënë. Dikush e merë një armë, e shef dikon duke kalu rrugës, në qovë se dënë e vretë, në qovë se s'dënë, se vretë, kjo është me lejnë Allah. A nuk ka bodi shka pa kapshme për ndo një sundus. Cili e sundus nuk ka mundësi me bokët, mi marë dy veta për mburg, njëni me lanë gjallë, njëni me vratë. Cili ka mundësi? Edhe sundus i kryetari i shtetit më dopt ka mundësi me bo një datil. Po dhe një njeri thjesht ka mundësi me bo një datil. Qëllimi kër i ka thonë, Ibrahim e Selam, se Allahu je pjetë dhe vdekje, është për qëllimi se është Allahu aji i cili e formon njeri unë në barkun e nanës, nga një pik ujë. Pastaj formohet mish, pastaj formohet forma, pastaj vjen meleku dhe jep shpirtin. E Allah e bën që ti funksionojnë të gjitha organet në mënyrën më të mirë. Dhe e bën që kështu del nga barku i nanës, pasi që ushqyer në barkun e nanës, të vazhdon të ushqyhet pa asnjë farë informate, kush e mëson fëmijën e vogël që ta ndron ushqimin. Deri tash ka pas ushqim me kërthiz, pastaj shndrohet ushqimi dhe fillon të pinë nga gjiri e nënës, kush e mëson atë fëmijën e vogël? Ky është pra Allahu subhanahu wa taala i cili krijon. Dhe nuk e krijon një njeri, po Allahu subhanahu wa taala ka krijuar çdo njeri nga ne. Dhe nuk ka njeri i cili mund të vjen në sipërfaqen e tokës apo ndonjë krijesë tjetër vetëm se është krijimi i Allahut subhanahu wa taala. Shpirti është nga Allahu subhanahu wa taala. Gjallëria është nga Allahu subhanahu wa taala. Të gjithë Allah subhanahu wa ta'ala tregon dhe thot ato të cilët nuk kanë besu. Nuk kanë mundësi që ta krijojnë edhe një mis. Walau ijtama'u lah. Edhe në qofë se gjithë mlidhen për ta kriju një mis. S'kanë mundësi. Po jo vetëm ka thot Allah subhanahu wa ta'ala thot për dhe në qofë se miza i merë diçka nga ushqimi i tyre, nuk kanë mundësi që ta kthejnë për sëri. Gjë e parë janë mlidhu shkenstarë, kur e kanë dëgju këtë, janë mledhur në laboratore të ndryshme për të kriju një mizë që të mohojnë Korani. Kam betur që 1400 vjetë nuk ka dalër askush i cili ka pas mundësi të realizan këtë. Edhe ende vazhdan. Lajmëroni gjithë shkencarët e botës. Lajmëroni të gjithë njerëzit. Letë mlidhen. Letë të kriju një mizë, hiqë më shumë. A ka mundësi të bëjnë? Ska mundësi. Po qka është krimi i gjdo njeriu? Me miliarda njerës që jetojnë, po që kanë jetuar më herët, po me, dhe me thonë, ku me ditë sa është numri i gjinëve të cilët jetojnë, dhe kanë jetuar më herët, po të gjalesave, pa marë parasysh, a janë kafsh, a janë shpes, a janë insekte, apo janë pesh që i këshu me rath, të gjitha të kush i ka kriju? I ka kriju Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj Ibrahim a.s. ka thonë, Allahu është ai i cili i krijon këta, e bën këtë veprim. I krijon nga kush? Nga asgjëja. Dhe e dyta, është Allah subhanahu wa taala i cili u amer shpirtin atyre. Ska mundësi dikuj mi dal shpirti pa dhënë leje Allah subhanahu wa taala. Edhe për këtë, ka ndodhë që dikon e kanë shpu me thik, ka dek. Ka ndodhë dikon, ka rapi aeroplanit, s'ka dek. A ka ndodhë? Ka ndodhë. Ka ndodhë dikon, e kanë goditur me diçka të randë, ka dek. Ka ndodhë dikon tjetër, 20 pluma e kanë gjutë në trup, nuk ka dek. Është e vërtetë, Allah ka lanë sebepe në tokë. Se në qoë se ndodhën kjo njeriut, i përfundon jeta. Po shumë herë ka rastet të ndryshme që Allah subhanahu wa taala i tregon robët vetë se pa lejen time s'ka mundësi me ndodhë. Pa lejen time nuk ka mundësi me ndodhë. Andaj, çdo krijesë që ka kriju Allah subhanahu wa taala është ai i cili ja merë shpirtin dhe shpirti shkon ke ai. Ky person, do me thonë Nemrudi, i cili e ka vra atë të burgosurin. Ku i ka shpirtin e tina? Ku është shpirti tina? Nuk e ka.
është tek Allahu subhanahu wa taala. Po mirë. E në qovë saj me të vërtet mund të njallë, le të njallë e këtë vdekurin. Le të njallë e të vdekurin. Qëtë kësi ka vdekë, le të njallë. Allah subhanahu wa ta'ala, e dinë se do të rinjallë gjithë njerëzin ditën e gjikimi, do të rinjallë edhe kafshë, do të rinjallë, me thonë, edhe atë personin i cilë e ka bo vetën hi dhe ka urdu që digjet dhe të hudhet në detë e kështu me ratë, nga frika ndaj Zotit, ndaj Allah subhanahu wa ta'ala, edhe atë do të rinjallë. Ndërsa, gjej një njëri nga Ademi a.s. dhe ndërin fund në kiamet, përversin që ose i ka ndodhë në mëgjize me lejën Allah subhanahu wa ta'ala, që në rasin e kuj? Në rasin e Musës a.s. shembu. Që ka pas mundësi me njallë vdekur. Dhe ka mundësi me njallë njët vdekur. Në ka mundësi? S'ka mundësi, asë nuk do të ketë mundësi. Kur Allah subhanahu wa ta'ala e me shpirtin, kryhet kjo qështje. Por, Nimrudi si apranon. Qëka bon Ibrahim a.s.? Nga urtësia e debatit, kur dikush fillon të polemizon në argumente, atëherë, që se ke mundësi tërhiqu, bën tërheqe, që kur të godasësh herën tjetër, tjetë goditje pas cilës nuk ka më debat. Ibrahim a.s. i ka thonë, po unës, a i ka thonë, unës i kom qëllim, ti do me thonë, këtë me vrasat, me maj gjallë, se këtë mund të bëjmë, ja, si ka, nuk i ka bo muabet. Që i ka thonë Ibrahim a.s.? Ka thonë, mas i ti thua shtu, së është problem? Thotë, kale Ibrahimu, fa inna Allahe jeti bi shemsi minel mashriqi, fa ti biha minel makrib. Ka thonë mirë, ashtu është, po. Allah subhanahu wa ta'ala, është, Allah është i gjithë dishin. Dhe është sunduesi si suprem. Është Zot, apo? Ti pretendon se mund bësh çdo send. Unë pretendoj se Zoti im mund bësh çdo send. Dhe unë them se Zoti im diellin çdo ditë e sjell nga lindja dhe shkon drejt perëndimit. Ti nëse je Zot dhe ke sundim, atëherë sill e diellin nga perëndimi nga lindja. A ka mundësi me bë këtë? Tamam, për ato të vdekur i thotë unë e kom mbyt, unë i kom dhënë jetë. Bon, debaton pa argument. Këtu, a ka hapsir debati? Shumë e thjesht. Allah e epë nga lindja. Edhe dini si të ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si dielli çdo ditë kur përëndon, përëndon pran arshit të Allah subhanahu wa ta'ala dhe çdo ditë merr leje që çka? Që të lindë. Dhe me lejen Allah subhanahu. Dhe dini, Jusha, e dini, Jusha, djelit i thojnë oht Jusha, motra Jushas. Pse? Jusha, alehi selam, në kohën e vetë, Allah i ka thonë sëndim. Dhe, du me thonë, ka luftu. Këndodh njëherë, ka pas shliroje një vend, ka qenë para akshami. Dhe gjdo herë ka luftu para përëndimi djelit. Nuk ka arrit në kohë dhe djelit ka qenë duke përëndu dhe është dritu djelit i ka thonë inë ke me mura, o inë i me mura. Ka thonë ti, je urdhruar. O shemsu të gjri li mustekarrin leha, si të të osu panu ta'ala. Dhe djeli, që ka bënë? Vrapon, nuk ka thonë lëvis, ka thonë vrapon. Dhe, nuk, këtë tash e kanë zbulu, se lëvizja e djelit është si qka? Si vrapimi i kalit. Nuk është, do me thonë, e cje drejt, po është vrapim. Në këtë mënyrë. Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë, u është shemsu të gjithi. Dhe djeli vrapon, nuk ka thonë e cërafsh. Ta është mas 1400 e diçka vjetë vërë zbulu kjo. Ska lidhje. Dhe i thotë, ti e urdhrume ta bëjsh këtë lëvizje. Edhe unë jo me urdhrume për Allah subhanahu wa ta'ala ta përhapi fjallin e ti. E lusë Allahon që të ka urdhru të levizisht, të të ndalan, dheri sa unë të kry misionin tim, edhe Allahon ndalan djelin. Nuk përëndon djelin. Pritë se përëndon, së përëndon. E të sahati s'ka lidi, djelin së përëndon. Pse levizja e djelin, si gjdo levizje tjetër, ndash e planeteve, ndash e tokës, ndash e gjithësis, po ndash gjdo kryese, është me urdhin Allah subhanahu wa ta'ala, si që dini,
asnjë waraka, asnjë gjef nuk ka mundësi të bjen nga druni pa lejen Allah subhanu wa ta'ala. Sa gjef drunjë ka në për dunja, sa gjef e ka në për dunja. Njëri unë që se ndalit me ndan, e një madhështi në Allah subhanu wa ta'ala. Ndalësh dhe njëherë në vjesht, para druneve, dhe të shohur se për çdo gjef nga këto gjefet, Allah subhanu wa ta'ala ka dhënë leje të binë. Njerëzit i marrin i mledhin dhe gjefet, kur kërkur se mendon se çdo rani është me lejen Allah subhanu wa ta'ala. Allahu i ka mbikëqyrë dhe gjefet e çfarë çështja me neve kështu më radh. Kthehem. I thot Allahu e bjen diellin nga lindja dhe çon drejt perëndimit. Ti nëse je Zot, merr nga perëndimi dhe çoje nga lindja. Çka bën Nemrudi? Thot Allah subhanu wa ta'ala, fe buhit të levi i kefer. Wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Në atë moment mbetën pa fjalë. Mbetën pa fjalë. Fe buhit, çka kam i thënë? Po mundohem, mundohet i gjithë ditën, thuj o diell, kush e dëgjon Nemrudin? Në atë moment bllokon Nemrudi nga argumenti. Andaj në shpesh herë e shef edhe do të thonë gjatë rasteve ndërmjet musliman me të tjerë, po edhe në për debate, do me thonë, qka organizohen, nga besimtarë, me jo besimtarë shumë e rath, nuk ka ndodhë në histori, asë nuk ka me ndodhë, që një jo musliman, ta mund një musliman ditur në fejnë e ti. Ska mundësi, nuk ka ndodhë, asë kur s'ka me ndodhë. Ti që ditesh Ahmed Didati, ti që ditesh Zekir Naik, ti që ditesh Aikët, nuk mund që ditesh nga realiteti. Se s'mundet e kota, ta mund vërtetën asë njëherë. Nuk është e kapë me asë logikisht, e asë me argumente, e asë praktikisht në asë një farë mënyre. Ndodhë që të humbë një musliman që se ka munges diturije. Pësaj nuk e dina që duhet të adin, atëherë aj që është në të kotën, e dinat të kotën e vetë, dhe ndodhë që ta mund musliman. Por, ti e djetar musliman, njëri i ditur, që e një dinin e Allahut, dhe të mundet nga një ju musliman, nuk ka mundësi. Andaj Ibrahimi a.s. e ka përdoru, ka thonë që argumenti jo krypuna. Kjo dhe tjetë edhe mësime dhe për neve, ne për debate. Të mos kapit njëri ju për një fjale. E shef se ato kapën për atë, sjellë argumente tjera si që ka sjellë Ibrahim a.s. argumente të cilat nuk të lanë hapsirë më të flasësh. Por normal që kjo kërkon çka? Kërkon përgatitje, kërkon mençuri, kërkon lexim, kërkon të jesh i gjithshëm me kështu me radhë. Allahu subhanahu wa taala thot fa buhita alladhi kafar. Mbet pa fjalë dhe Allahu subhanahu wa taala nuk e uzon popullin zullumqar. Pra Allah subhanahu wa taala ka garantuar se zullumqarve nuk i jep sukses asnjëherë. Mundem me pas sundim të përkohshëm, mundem me pas zullim të përkohshëm, por përfundimi i tyre nuk është suksesi. Nuk ka mundësi me pas sukses pa marr parasysh kush është. Andaj thot Ibn Qayyimi kur e shef thot këtë rast, e kupton se shumica e shirkut, esenca e shirkut në dunja, kush është? Janë dy. Një, adhurimi i planeteve, sendeve, si që është dielli e kështu me radhë. Dhe dyta është ka, adhurimi të vdekurve. Dhe pastaj për shkak të tyre, çka ka ndodhur? Për shkak të tyre është janë formuar idhujt. Idhujt që se i shef në esens, kush janë? Lat, Uzak, emrat ku janë këta? Janë emrat e njerëzve të mirë, që kanë vdek, pastaj ju kanë bo idhujt si që kena kaldu rasin me kanë, me Nuhun a.s. Në kohën e Nuhit a.s. Po gjithashtu qka? Zoti djelit, zoti këti planet, zoti ati planet, e kështu me rath. Andaj Ibrahim a.s. kur ja ka përmendur djelin, e ka ditë se njerëzit e madhrojnë atë.
E ka ditë se këto dielli në shohën diçka si më madhështore. Edhe realisht njerëzit kur shikojnë qiell, gjëja më madhështore për ta kush është? Është dielli. A ka më të madhe se dielli, si s'ka më të madhe? Apo njeriu vlerëson atë që e shef. Se sindi më i madh për ata është dielli. Edhe ai fëmia i vogël kur thot, kur e shef ai fëmia i vogël thot baba, a mundet më shkuat janë atë diell? Shumë e madhe ose shumë lart, kjo shumë e rrallë. Andaj, kër e ka përmend Ibrahim a.s. djelin, ka qenë diçka që është logarit madhështore. Masin këtë madhështore, që ka logarit një shumë me vlerë dhe t'juje në shumë e rrath, s'mundesh me bëndë dërshime, atër të tjerat nuk bëhet mamet. Këthejhemi tek Ibrahim a.s. Thuet se kjo ka ndodhur, e kam pasur në Mrudi, e ka pas një vend, ku popullata kanë shku i kanë marë ushqimet, në shku i kanë marë ushqimet dhe janë furnizu. Kur ka shku Ibrahim a.s. aty ka ndodhur debati. Dhe pas ti, kur ka mbet pa fjalë, i ka thonë, gjithë mund të marrin, ti s'mundesh me marrë. Edhe kjo ndodhë shpesh. Kur ndodhë, apo kur humbet argumenti, shfaqet kush? Shfaqet inati, shfaqet armicia, shfaqet zulumi. S'ka mundësi me argument, bën zulum, bën shpifje, shan, ofendon, mundohet me dëmtu e kështu me radhë. Pse? Ai mutëm ma boja ashtu. Në Mrudi ishte ai që kërkoj për Ibrahimit e sëram, shka ka fa Ibrahimit e sëram. Kur e pas e la pa fjallë, tha ti ushqim s'munesh të merë. Normalisht, Ibrahim a.s. ka pas familje në shpi. Shka bën? E merat, dhe me thonë, kafshën e ti, deve. Dhe ato qeset e deves, shka janë anësh, nështë i keni pa. Oshtë e samari i deves, pasaj anësh janë ato, si loj shportash, që i kanë ngërkuar me ushqim, i kanë ngërkuar me malë dhe kështu me ratë. Ty shku Ibrahim a.s. me shka me shku ke familje? Ta shef gruja prejtë në shpi, ta shef bosh, Ibrahim a.s. shkon tek një kodrin me zal, me rar, edhe merë edhe mbush. Thot pse, s'paku kur të shohin, ku se po vi, ta shofi se qenë ka devja, pak e ngarkume, po vjen me ushqim. Ska ditë si me e zbut në dryshe, shka me bo? Dhe vjen Ibrahim a.s. e len deve në aty dhe shkon pushon. Kur zgjohet, për me shka e kam bush? Me zalë, me rarë. Kur zgjohet, Ibrahimi, a.s. e shef, se shpia është plët ushqim. Ushqime të ndryshme, lojet të ndryshme. Ndoshta kam qenë ushqime cilat nuk kanë qenë atje të kënë Mrudi. E i thot krusti, Sarës, kush i ka pru të ushqime? Nga kanë ardhë të ushqime? Sara i thot, po ti i ke pru pra. Dhe me thonë, ti kur ke ardhë, i ke sjellë. Ibrahim a.s. me kuptan se është fornizim nga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ja qënë rizkon, kuj? Men një shabi gajri hisab. Jërzëku men një shabi gajri hisab. Allah këndan e fornizan pa hesab. Andaj në këtë rast, i ka ndodhë Ibrahimit a.s. Po ka ndodhur edhe Mërjemit, i ka ndodhur, në me thonë, shumë herë ka ndodhur gjatë historisë, se Allah subhanahu wa ta'ala, kur dishan me bëti shka, qka e thotë? Kun feje kun, zalit, i thonë banu. Si, mirë, ajo, dikush mu të mund qëtitë, si mundet zalit mu bo pëmë, po në themi si mundet druni qëtë frutë, si mundet druni qëtë, për vetës, lule e qëtë frutin. Allah subhanahu wa ta'ala e ka bo, nga jo të krijojt, Allah e bën edhe në këtë, të krijoje fruta, Allah subhanahu wa ta'ala ka mundësi për gjë gja. Dhe e përmend autori historin e përfundimit të Nemrutit. Pasi që Ibrahimi a.s. tentoj dhe u mundu, nuk pranoj, vjen me lek të Nemrutit. Dhe e thirë, në islam, nuk pranan. Vjen për së dyti e thirë, e refuzan. Vjen për së treti e thirë, e refuzan.
thot meleku, meri ushtrin tënde, unë e marr ushtrin time. Dhe ballafaqohemi. Dhe kur vjen koha e lindjes së diellit, Allahu subhanahu wa ta'ala, a i ka mbledhur ushtrin e ti, që të luftojnë, dhe ka pasur, më thonë, ka sundu gjithë botën, me ditë sa ka pasur ushtri. Allahu subhanahu wa ta'ala dërgon miza, ajtë shumë sa nuk e shohin djelin, ajtë shumë sa nuk e shohin djelin, dhe ja sulmojnë ushtrin, dhe sa thuet, se ja kanë hongër, do me thonë, i kanë hongër për zgjalli ushtarët. Dhe një ndonë, do njëherë keni pa, do shtë në për internet shumë e rath, sulmet karkalecave, qëfar dami bëjnë? Parmendo, kur janë të dërgum enkas nga Allah subhanahu wa ta'ala për ta shkatru, do me thonë, një ushtri kriminele. Qëfar dami mund të bëjnë? Krijesat Allah subhanahu wa ta'ala, ndërsa Allah subhanahu wa ta'ala, qëka thot? Thot, wa ma ja'lamu gjunuda rabbika illa hu. Dhe nuk e din ushtarët e Allahut, vetëm se Allah. Ushtarët e Zotit tënd nuk i din as kush kush jam. I din Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, e kam pyetur një dietarve. Ka thamë, pse Allah i ka kriju mizën, çka duhet miza? E ka kriju, do me thonë, e ka pyet një mbret, ka qeni keq, e ka thonë që Zotë ju i ka kriju, ka lëzom mizën se i ka kriju, ka thonë mizën i ka kriju me ju dënu juve në atë. Kërkush se në ty në dhoma, ajo miza të vjen ke huna, një, jetu fleta, ajo të vjen, je rrugës, ajo të vjen balë. Ska, i ka kriju, thot me ju dënu juve. Edhe për këtë, kur e sulmon, do me thonë mizat e sulmojnë ushtrinë e Nemrudit, e coptojnë. Pas saj, Nemrudi nuk e prekë. Urësia Allah, subhanahu wa ta'ala. Shkon njëra nga to, i hynë në për hund, edhe i hynë këto mbrenda. Dhe e bënë, si pas disave, thuë se ka qëndruar 400 vite në kokën e ti. Allah alem. Dhe që ka qenë, Allah s'ma natale e ka bojt që tjetan aty. Ty kush që ditit, si ka mësi me tonë, po si ka mësi krimbi tjetan, po shemë në njerin, ose ndë një, do me thonë, gjales tjetër, ka mësi edhe këtë të bënë Allah s'ma natale. Sa orë që cu pak, ajo e ka bojt, bzzzt, në kry. E, dikush të tabe, bzzzt, bzzzt, një herë, dy herë, tre herë, shkon në erba. Apo? E dini kinezët qëfar një nga mënyrat e tërturimit në burgë si i kajnë? E vej një kovë, kova, nalt uj edhe elqojnë ka një pikë. Tink, tink, tink. Ka burgosus që atë shmenë në vesë pjesësaj. Më thonë, është e randë, për të kështu duke ty ajë qka një pikë uj. Burgosus dënim, shumë i randë. Po ndohë dhe ty, kur jenë shpi vetë, a i sahati e bënë, tak, tak, tak. Për me dojnë, në mërudit i ka pas kam, mizën këto, ri pak, bzët. Shka ka marë, merë në mërudit, së në ka mujtë me dëru ma. Subhanallah, ka bo Allah që ta dënon vetë. Ka marë një drut madhe, me thonë, në formë drunit, ta shë janë si bezbola, më të ndoshtë dhe s'ka pas. Një, dy, beri vetës vetë. Dhe kështu është dënu dheri sa Allah ja ka marë shpirtin. Kështu është dënu dheri sa Allah ja ka marë shpirtin. Dhe gjani, Allah subhanahu wa ta'ala ju jep kohë zullëm qarve. Vetëm se kur Allah subhanahu wa ta'ala e merë qeshtjene të tyre ndorë, atër mu nuk ka shpëtim për ata. Andaj edhe Nemrudit i ka dhonë, i ka dhonë, i ka dhonë hapsi, dheri kur Allah subhanahu wa ta'ala e ka po se gjdo kufi ti është e kaluar dhe mëshira Allah subhanahu wa ta'ala në atë moment është tërhekur ka vepruar kush drejtësia Allah subhanahu wa ta'ala sa Allah aqim shishëm është edhe nda jo besimtarve i len, edhe pse me drejtësi
Sa vete ka mytë Nemrudi? Sa zullumin e ka bo Nemrudi? Me drejtësia meriton të jeton? S'meriton të jeton. Se me shëreat qka është? Dikon me vra pa drejt, vritesh. Andaj Allah subhanahu wa ta'ala ka dhonë ku, kur e ka pasë nuk ka sen për ti, edhe pse Allah e ka ditë përfundimin e ti, e ka bon që të përfundon këtë me vite, të godet vetin e vetë, dërisa dhe njerëzit për rreth janë trishtu për dënimit cili e ka, do me thonë të cilin e ka përjetu në mruti. Vazhdojmë, e përfundojmë, inshallah. Tose e përmendim edhe shkurt kisat e Ihya at-Tayr. Pas kësaj, ndodhe me Ibrahimin a.s. një tregim që e tregon Allahu subhanahu wa ta'ala, kur e ka përmendur në suratul Beqara, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, qala aw lam tu'min, qala bala, walakin liyatma'inna qalbi. Thot Ibrahim a.s. pasi që i thot Nemrudit Allahu është ai që jep shpirtin dhe vdes, i thot o Zot, më trego si i ngjall të vdekurit. Më trego si i ngjall të vdekurit. Allahu subhanahu wa ta'ala i thot qala wa lam tu'min, qala bala, walakin liyatma'inna qalbi. Allahu thot pse ti Ibrahim nuk beson? Ka thon patjetër që besoj o Zot, por duhet të më qetësohet zemra. Dëgjoni, disa kur e kanë lexuar kët e kanë marë si argument që njëherë njëriu duhet të ketë dyshim dhe pastaj të beson. Njëherë ti paraqet dyshimet. Pse? Kjo pastaj të beson, që nuk është e vërtet. Ibrahimi a.s. ka qenë imam al-Hunefa. Ka qenë imami i njerëzve që e kanë, do me thonë, kanë adhuru Allah subhanahu wa ta'ala dhe kanë njohur Allah subhanahu wa ta'ala dhe nuk i kanë shoqëruar asgjë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra që si të themi, imami i teuhidit ka qenë Ibrahimi a.s. Mendoni se ai ka pasur dyshim? Nuk kena dyshim ne, e po ka dyshim Ibrahimi a.s. Derisa dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte qenë me pas dyshim më shumë ne, unë kisha pas dyshim se sa Ibrahimi a.s. Po çka ne kupton kjo erini? Nuk i ka thon hel tuhyi al-mauta, nuk i ka thon o Zot, ai ngjallën vdekurit. Jo, i ka thonë kalzom si i ngjallën. Ti, shembull, ti thu, valla, e kom bo vetë një program për telefon. Që se thot dikush, hej, si e bo neve? A thot kisi se ka bo, a ka qef me ditë mënyrën se i ke bo? Mënyrën. Ose dikur vjen ti këtë në shtëpi dhe e shef e ka bë, do të thon mirë e ke bë ti e ke zbukuru shtëpinë. Ai nuk thot a e bane, po thot e si e bane be kët. Do të thon sa interesante pas ke bë. A më kallzon edhe mua si ke arrit ta bësh këtë? Kom qef ta di mënyrën. Ibrahim alayhis salam këtë i ka thënë Allah. O Zot, kom qef ta di mënyrën se si ti i ngjall vde, do të thon të vdekurit. Allah i thot pse atë shon, thot asesi nuk dëshoj. Kom qef, kur ta shof edhe atë ngjarjet në qetësohet zemra. Kjo është intikal min jakin ila ajnel jakin, thënë djetarët. Kjo është të shpërngulesh nga bindja në shikimin e asaj që e kje bindje. Dhe me thonë, e din se Allahu e kryon, dhe këtë e kje bindje. Po kur e shef si e kryon, je i bindur, qka? Se kjo është ajo të cilin unë e kom pas bindje. Andaj, e merë, i thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, meri arba atë minë të tëjrë. Meri katër shpes. Mirë, shka të ju bëj shpesve? Meri shpeset dhe cëptoj. I pret, Ibrahimi, bismillah, katër shpes, trak, me ngjyra të ndryshme, ndoshta me formë ndryshme, njëri më i madh, njëri më i vogël, s'ka lidhje. Çka i bën? Pastaj i merr dhe i copton. Ja hek puplat, ja pret komën, njëri atje, tjetrit kokën, anena, këtë tjetrit gjyksi, këtë tjetrit zemra këtu, zort, anena, më thonë ja shpëndon. Pjesë, edhe çka bën? Merr këtë, Allah thot përzi,
edhe meri përzin. E përzin njënë, e përzin tjetër. Si, një kompi atina, kokën e këti tjetërit, ati tjetërit, edhe i përzin Ibrahim a.s. Edhe meri qënë. Në katër kodra, i vendos ata, pasaj thot Allah subhanahu wa ta'ala, thot fejale ala kulli jebelin min hunna juz'a, pra çdo kodër ven kanë copë çdo njanit, ashtu si i ke përzi ashtu leni, por me do copa të vogla ti merre, më thon copa të vogla, shumë të vogla i ka coptu, i ka përzi dhe i ka lënë ti ai Ibrahim alayhis salam, çka i ka përzi, çka i ka ashtu me marr ti gjet vet si puzzle, se nin gjet më si kanë qenë ku me gjitha cila copë mishit është e këtina, cila është atina. Allah thotë, bëni kështu dhe shpërndaj. Pastaj i thotë, thumë do hunne e tine ke, saja, pastaj, thiri. Ka përfuë se Ibrahim a.s. i ka marë vetëm kokat e atyne. I ka thonë, Allah u thiri. Kër i ka thirë, Allah thotë, kanë me të ardhë me shpici. Edhe i kanë ardhë me shpici. I ka po duke, ju formu, pjesa atje me këtë pjesën bashkohen, puplat i vendosin vend, ky ka shkull, pra vendosin vend. Allah subhanahu wa taala ka mundësi për çdo sen. Dhe vin ato pa koka. Dhe Ibrahim alayhis salam ja merr kokën, njëri t'i afron, nuk afrohet. E merr atë tjetër, s'afrohet. Vetëm sa i koka e cilit është e tija. Kur ja afron, i ngjitet edhe vazhdon shpendi. Dhe kështu, të katër shpendët kthehen sikur se kanë qenë më parë. Wa'lam wa'lam anna Allah azizun hakim, dhe dije se Allah subhanahu wa ta'ala ka mundësi për gjithçka dhe është i urt. Pra Allah subhanahu wa ta'ala e din ç'është e argumenton sendet, dhe Allah subhanahu wa ta'ala ka mundësi të bën çdo send, edhe sendet të cilat ti nuk ke mundësi ti parafytyrosh se Allah mund t'i bën, Allah mund t'i bën. Se ne ku ti, kur a është ma e letë me të thanë, mere, do me thona, dzogun, edhe myte, edhe prite tash kur të njallet. A është kjo ma e letë, rinjallet, apo kur thot dikush, meri 4 zojtë dhe priti ketë coptoj, dhe shpëndoj, përzija mishet, edhe thiri. Cëllë është ma e randë? Kjo e për njëri unë është ma e dyta ma e randë. Pra Allah unë asë njëra nuk është e randë. Vetëm sa Allah subhanahu wa taala e din se si e bindën robin e vet, e din se si e qetson robin e vet, e din edhe çfarë shembull i çon robit vet, që mos më pas më ai më von pik dyshimi, ose pik shqetësimi, ose do të thonë ndonjë pik pyetje kështu me radhë, sa Allah subhanahu wa taala na bën neve nga ata të cilët e besojnë Allahun subhanahu wa taala, mbështeten plotësisht në Allahun subhanahu wa taala, nuk dyshojnë në fuqinë e Allahut subhanahu wa taala dhe në kudretin e tij, lutë Allahun subhanahu wa taala që këto mësime, këto historik, do të thonë këto histori të cilët tregohen nga popujt e mëhershëm, do të thonë gjithësisht për pejgamberët të cilën kanë ardhur më heshëm, më do të thonë të mëhershëm, të bëhen shembuj apo të jenë shembulltyr për neve, që na të njëjta të përdorim në jetën tonë, në përditshmërinë tonë, dhe sillemi ashtu siç janë sjellur ata dhe të reagojmë ashtu siç kanë reaguar ata, që ta kemi përfundimin ashtu siç e kanë pasur ata. Subhanakallahu hamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala muhammedin wa ala ali muhammed.